Moti i keq me reshje intensive qiu I ka lënë vendin temperaturave më të freskëta dhe reshjeve të dëborës në zonat malore të qarkut e Elbasanit. Të dukshëm situata këtu të hënë paraqitet e përmirësuar e në të njëjtin nivel paraqitet situata edhe sa I takon prurjes lumeve dhe përrejve të cilat të përshkojnë qarkun e Elbasanit. Nga Hecbanj janë shkarkuar gjatë natës 200 m3 në sekond. Fatmirësisht nga shkarkimet nuk ka patur përmbytje në zonën poshtikës dhe zonën e Sulovës. Situata është duke u monitoruar në terren. Reshjet e dëborës gjatë natës kanë zbardhur disa zona malore në qarkun e Elbasanit, Gramshi dhe Librazhdit. Njësia administrative Gjinar në Elbasan, pika turistike Furstudo në Librazhd, si dhe njësia Kukur në Gramsh, janë mbuluar nga një shtrese holl dëbore. Të shumë kanë qenë qytetarët të cilët I kanë frekuentuar këto destinacione, duke përfituar edhe nga ditët pushim. Megjithatë, autoritetet u bëjnë apel drejtuesve të mjeteve dhe banorëve të zonave të thella që të tregojnë kujdes. Gjithsesi e marta pritet të rikthejë reshjet e shiut në vend, e bashkë me të edhe problematikat